Policia kufitare e Durrësit dhe njësia a policisë detare pas marrjes njoftimit nga shërbimet e patrullës toksore që patrullon në vijën bregdetare edhe nga pushues në plazhin Espiles se një mjet lundrues gomone po lundronte brenda perimetrit të sigurisë duke rrezikuar jetën e plazhistëve me njëherë ka mbritur në vendin e ngjarjes në adresën e dhënë. Policia kufitare identifikoi mjetrin lundrues që ishte një gomone dhe bëri me njëherë blokimin e tij. Gjithashtu, mësohet se është dërshkuar me një mas prej 100.000 lekë të rinj drejtuesi i mjetit lundrues gomone, për ushtrim të aktivitetit jashtë zonave të miratuara duke rrezikuar jetën e pushuesve. Mjeti i blokuar u shoqërua në ambientet e autorizuara të policisë së Durrësit.